Ke, a ke gjetë nuse? Jo, për qata ku marrë... Seriozisht, o vallaj, po ta gjojna, na? A më njeh mu? Po që është një burrë, po që i ty mëset, pra? Vallahi, mu më shkoj mëset njat. Nusja do të me pas bësh punë për në shpërthyme, a pa shpërthy? Po që që, le ta koviq guma në rezervë. Po, ja guma në rezervë. A ke pas ti të kalume? Femnat që janë të më këshyrë që tashti, dojnë më të pa, a, ti a ke pas të kalume ti? Valloj, a din që më me më të thonë kështu drejt. Jo, drejt, drejt, nuk jam, nuk jam gold si kanë grovi që një plak. A, do me thonë ti Ka e... pos, dhe jam konë do... Mm, I kanë gra, shumë, shumë. Shumë, Që është hepshin? Po, që është drejt, Kje? Përshëndetje. Qysh je? A je mirë? Hej. Jam, ja. Qysh je? Mirë, mirë Qysh ti. po kalon? Super, si në Kosovë. Seriozisht i kajt je? I kajt jam. Në rrojt i kam Drenicën, rrallë Dukagjinit, po i lindun Prishtinë. Nanën e Okej. lindun Prishtinë, babën Pej, po rrojt që atje në Ku jeton? Drenicë i Ku kanë. jeton? Unë kom jetu në Itali, tash jam kthy mas 36 vjet vetë gati në Kosovë me jetu. Qysh po të dokat Kosovë? Valloj, kur s'u kon ma mirë. Edhe unë e tham qështo. Kur, kur nuk u ka, a din veç qa po më vjen inati? He? Do do që po thojnë s'po mujna me gjetë punë në Kosovë. Ja pun ka sa dush. Vetë s'dojnë me punu, se krejt po dojnë me bo menaxhera, A për ke, a ke menaxhera. gjetë nuse? Jo, për qata ku marrë... Seriozisht, o vallaj, po ta gjojna, na? A më njeh mu? Po që është një burrë, po që i ty mëset, pra. Vallahi, mu më shkoj mëset njat, Ta edhe do, goj, ta do si këty nërë një peshkera dhe një sapun. edhe një përqerapa. Edhe ja, të, ja, të, po, edhe një minil. O vallaj, po se vinili se kam qasë që ju e fshi goja. A, di që shkon ti kështu. Vallaj, më shkon, A din gam. edhe kështu, këtu mund me shti. Jo, shumë vallahi, e mirë, shti këto a- veç e qeli edhe e shti të rrak edhe rri. A, Gak, knaqu. sa vjeçar je? 39. 39 vjet. Veç sa i kum bo me 28. Për hajdit lindjen, inshallah e gëzën edhe 100 vjet tjera. Inshallah, ja një qenë ja. Nga një, Ja, sa një qenë- dush, ai na ja, një qenë po qenë t'i ja. dhurojna. 50 mirë. Ani 50 edhe k- Edhe 39, 50, e bëllaj ma. Ngam. Ë, ti ë, qysh e do një nuse më kanë për ty? Po një nuse që mu për mu, që do të mu kanë është një nuse që ka respekt ndaj familjes të saj edhe ndas, ndaj familjes teme. Bravo. Masandej, drejtat janë barabarta. A të pëlqen Janë- një nuse që ka pas ë, të kalume, e do me kilometrazh 00? Ja, me kilometrazh 00 nuk e dua, dim se. Ha, Se pse me se do? kilometrazh 00 janë pak si këta kerret që i bin pi Gjermanisë, i thojnë veç një plak i kanë gro. Që është të bjen? A den, se E vërtet, s'ka. o. A den po, që e do thojnë me veç një boç plak punë, pasha e, zotin i Nusja kanë do të me gro. pas boç punë për në shpërthyme, a pa shpërthy? Po që që, le ta koviq guma në rezervë, Po, ja goma në rezervë. se për tjerat në tani ato... A do të më kanë bjondin, a do të më kanë zeshkane? Ja, zeshkane. A e kuqe, a e bardhë? Zeshkane, zeshkane. Zeshkane, në të në anë zeshkane. Zeshkane. Ha, e do me flok të zeza, dredha, e, të të Po, hekurasta. që është është le të është, veç le të është si njeri. A e do mu, e cilët vend ki qef më kanë nusja jote e ardhshme? E Kosovës. E Kosovës ka ka i rëndësi cilët vend, no? Hiq, A ki zero. qef me pas e, nanën nusja gjallë, a dekt? Gjallë. Gjallë. Ki qef me pas gjyshe, do me thonë. Po. Bravo të koftë. Se e kësha respektu, që e respektoj nanën teme. Bravo! Ngam. Ish, da, është një sen Unë i kam shumë do, normale. unë i do me kam do thonë qika ajo. atë miradijës. Po. Janë të lupë që të poshtëm, uh, edhe një qik tezës e kam të Zhilivodës. Uh, ajo e Zhilivodës e ka emrin Meleshe, Po? a po të pëlqen emri Meleshe? Që po Valla, të Po emrin janë dhe Albi. Albi, Albi me Ani Meleshe. po na e thirrë Meli, Meli, a din Meli. Ja, do të me bojna- thi Leshe. Ja, ja, ja. Ja, ja. Meli s'mon është, Ja, po se Meli Meli e ja ka, bojna ma Meli ki e mirë. ka nona vet, i thojnë e, Meli. Po jo, no, po A, Meli na e thirrën Leshja kënej kur anë. të vjen, a ku të shkon të shtëpia e tyne tani e thirrën. Ato e thirrin Leshe, familja e babës vet e thirrin Leshe. Er Leshja. A në një po hajtë sa do në mësona e thirri që ashtu Edhe ti e sikur thirr ata. Leshe. Nuk ka problem te emri, Jo, emri ka kështë. problem se emri Leshja. Emrin ja ndrojnë, Jo, më valla, s'më është me ndru se me leshja e ka emrin me leshe, ti s'un i thune gjybe. Ajo, shkurt më në shpi thonë leshe, ose e, me leshe shkurt e shqip. Po me leshe, ma mirë me leshe. i E, thonë. e kur thot uh, aty te komuna ku thot uh, z- Al, që Albi apo? Albi, a e pranon me leshën, zonjën leshe, mu kon partnerja jote në të mirë dhe Ja, në ja, të ja, keq? ja, ja, ja me leshe, ja leshe. Se A, tash me ai nuk le, thot okay, të me dyja, leshën. a din? A e pranon me leshën në nxehtësi edhe në fllad mu kon me ty? Po, veç, E pranon. edhe ku të prishët situata keq që bëhet lëm, do të mu kon pranë me. Ja, ja, do, do, dhe me leshja, le, Gjithmonë. ajo leshja normal. Ej, njeri se i vë. Ti je shumë funny. Ej, si kena mu bo meme, unë e O ti. valla nga, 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 nga. E, a, a ke pas ti të kalume, femrat që janë të më këshyrë që tashti, dojnë më të pa, a, ti a ke pas të kalume ti? Valloj, a din qysh më me me më të thonë kështu drejt. Jo, drejt, drejt, Nuk pa jam, rëna. nuk jam gold si kanë grovi që një plak. A, do me thonë ti Ka e, pas, dhe, jam kanë do... mm, i kanë plak. gra, shumë, Tuli- shumë. Shumë. Qysh tuli të farë hepshin? njerëz- Po, qa së është drepshën. Ama shumë të kanë hypa, të kanë zhdryp. Po valloj të dyjat. Okej, do me thonë mirë kë ka puna. Mira puna, une, une këqyre, une jam... A e merr një nuse që ka pas qef qez, me të aci me të njeru me konata, me vjeri, me akraballëk, me, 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 me postava, me të fala, me trapezarijat, me t'i qitë na për shpit, Ja, ja, biz, bur biz, tash biz. le, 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 se A di shke hine ndri shumë. trapezarijat? Po, e di, krejt i A di, si ki marak kështu me lamsha Po, unë me- 86 që ma di sot dorë s'ma të përkatune i kum po. Au! Le qezi, Do me qa thonë nuk dy e dhe nusën qezi. me qez. Qëre, gjyshës teme ja kam vjedh krejt senet mas luftës, ajo Jo, dhe qa ja koj kanë ka vjedh. thojke, qezi ma kam vjedh. E, ka- As ka- as televizor, as kur I ka qetër, që, i ka qeru e shkreta, i ka qeru syt në qez, ai normal me koj Thojke për ma qez. kam vjedh qezin e krejt qikave, ajo kojke për qez. Normal, sa këmishën e ka qërru të syt, të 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 në aru me, me gjilpan, këmisha dretha për mesa, e ja kanë vjedh. Po, ja, po, ja, ja. Ajo thojke qezin, a nuk thojke shyqyr zotit, kështu mu kry lufta, thojke qezin ma kam vjedh. Do me thonë, e të nusën pa qez, e të nusën moderne. Po jo, A e me të o nusën me burr, jo pidikyrë. moderne, o, me, o jo moderne, veç me kopa dhe me qu të shpia dhe u kry. Se budallakina me darsë ma sene, ajo A po se bëhet- do kështu me darsën? Ja, me darsëm e bojna një darsëm, po e bojna një darsëm shumë intime, do me thonë, shumë pak njerëz, do me thonë, Veç familja ngushtë. Po, jo diçka me m- 200 veta aty smirët vesh. Jo s'ki qef që me shku me marrë me kerë, të fishlue, të Po, kënue. qa kena ajo s'kur su kona me, me, me kerë, me fishkëllu, me... Pa fishlima, nga qikë. Ju qika që keni nevoj mu martu kësaj vere, këti dimri, a, keni nevoj me Edhe marr në vjesht, me marr një ose edhe një vjesht, edhe një pranverë, vjesht, po se edhe vjeshta pr- fllad, a, që keni nevoj mu martu, a, pa kerre, pa dasëm, a, dasëm simbolike të ngushtë, që djali ku më të shkru qikat. Qëra. Albi Kryeziu në Facebook. Albi edhe- Kryeziu në Facebook nga qika. Në Facebook ja bani ad Albi Kryeziu, e vallahi ndesh me qez, ndesh pa qez ky ju merr. Ja, që që... Edhe ato që Do janë, me thonë- jo, jo, ato që janë 00, jo, si kamera kë 00, ato që kanë pak të kalume, apo, Ja, unë nuk thash ashtu. Thash edhe ato që thojnë 00 janë si do kere Janë, që e, vë, bin- janë, aty që se thojnë di kush e veç ka një shti, plak kush e i ka gri. vozita, Po, e, po, ai, e di, ë, kerri kerr dhe dimrit shlajfit, do të me shty dikush, Për që ata do të më janë gjitë gumat e e, dimrit. ja, gjë, ka njerë edhe gumat e dimrit s'po bëjnë pare, E, se po janë fals. Ane janë gjesëm si në gjirë na. E. Po që qysh pa hypë nalë se lojna. Ta zemrën. Ja, ju po përmi në haupa, dhe si këtu në herë. Jo, valla, edhe. që ka ka kanë ma interesant. E çfarë mesazh ju kishte dhënë gjithë djemve që janë beqar? Valloj, që që vi thëmë, hajni në Kosovë, qika për bukuri. Veni ma me qika të bukura se Kosova A ta nuk ka gjanë. therë na i një adej sot, na i qikë, kështu. Po, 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 Ha, po, po, qysh po. janë raportet me ta? Janë raportet goxha të mira. A, gati e paske gjetë kështu. Po, unë s'po thom as që kum gjetë, as... Jo, jo, ka kështë të lyp nuse. Jena, jena gjetë dhe i dikon. Ani, shyqyr që jeni gjetë e s'keni hup, rrëmës dhe se flokët e laka ta as dhe vallahi të rujt. Valloj, që si pas kam bo mi një valle e lume. Vallahi, lum, lum, e lumet na, inshallah të fejojna dhe na kësaj vere, inshallah more zot, 2026 nuk të zë beqar. O, inshallah, se nonës tem ja gëzove O vallahi inshallah more zot Kris defi sonte na bërtanin. E ju të dashur miq, rrini me neve sepse gjanat e mira i sjellin veç na. Kosova Info ju informon për çdo gjë.